Nëse i referohesh vetëm hyrat përgjithshme tatimore, pra kemi mbi 473 milion euro të hyrat tatimore, ndërsa nëse i referohesh borxheve, kemi pra mbi 119 milion euro borxhe të inkasuara. Nëse bëjmë krahasime, të hyrat të përgjithshme kemi mbi 12% rritje apo mbi 50 milion euro. Ndërsa të borxhet patëm mbi 20% rritje të inkasimit të borxheve. Ende ne do të jemi në monitorim të këtij aktiviteti, për shkak se dimë se gjatë kësaj sezone do të verore janë aktivitete të shtuara nga ana e kësaj kategorie të tatim pauzë, dhe ne gjithë një me qëllim që të parandalojmë masat imponuese nga ana zyrtarë tatimore, i bëjmë thirrje se cilit tatim pauzë të tillë që të respektoj kërkesat ligjore të deklaroj dhe paguaj tatime atë sa fiton, pra atë sa merr dhe jo më shumë asnjëherë. Të rëllidhë me fiskalizimin, ne jenë dëshmitarë që fenomeni mëllëshimit ku puna fiskal nuk është vetëm pjesën veriore, apo në enklavat ku ka popullat ma të shtuar të komunitetit serb, por ka dhe në Prishtinë këtu. Për këtë dhe potencioa faktin se Lisbonë si është obligu që të marrë disa masën dhe shta që nduke mund t'jenë ma shtrenguse, por që janë në funksion të përmisimit të fiskalizimit, për të njëtën kohë dhe të formalizimit të ekonomisë. Atë këja vazhdojnë të ushtrej autoritet edhe në pjesën veriore, sigurisht me vështërsit e saj, sigurisht se edhe institucionet tjera që.